Dikush më bën të ndihem mirë, kë bëj të ndihet mirë. Normal. Ky njac kupton. Çdo gjë. Ti për mu je Ka dalë si përgjegjës zhavorri. Po ai çka ka që rri vetëm? Ka hup qeleshja. O mirë, mos u mërzit e burr, çka ke? Ashtu siç je edhe ti për mu, mos u mërzit. Vetëm atë kam pa, ta sulmoj Selinin ti s'e kap dot dy burra. Pa ndihmën teme. Edhe ai që hap krahët kështu si Supermani gjëra duke bërë dhe duke u zgërdhi. Unë nuk kam nevojë të iki hapa mbrapsht, të iki përpara. Që të kap Selinin. Selinin në ditë e kap duke ecur mbrapsht. Ta futi Selinin. Ai është duke qesh mirë. Duke ecur mbrapsht e kap Selinin unë tash. Po jo. Po unë s'eci kështu. Eci kështu. Shkoni më mirë, se ai s'është mirë. Ajo, se ajo me argumenta të put, ajo flet, ajo është e zgjuar. Të vinë dy njerëz për të të thënë stop. Mirë fare, zero, mirë fare, do të flasë ajo për mirë, mirë ka marrë fund. Pi cigare, ha bukë, fli gjumë. End of the story. Bëf mirë, o Krist. E, pa të skemën e letë fort, po doli bluff keq fare, mërzit, a thuj që dush. S'jam mërzit fare. Si do që të bëni ti? Si do me i vënë ato kundër medit. Akoma s'e ke kuptuar. Ja, ja, tu dole budallati pa. Si do që të bëni ti, ai ishte një Atë nuk e prit. Ai ishte një kot nga ana ime. Ti e hange komplet. Ditë ju e lën, ja ta them. A e hange komplet apo jo? Pa rrejt. Po jo, mos e kam diskutuar me Selinin këtu. Sikur bëm qefin. E kam diskutuar me Selinin këtu. Po, ti i ke prapë ti fise malit, jo droni, jo goditje. Po më intereson që juve t'i thoshi këto gjëra dhe t'i nxirrja në pah. Se nesër pas nesër kur vijë momenti që do jeni përballë njëri tjetrit, se njëri Ça, mund tha vetë mali për me dronin, o Kris. Po pra po, po pra. Qa qanë hallin ditë po nesër pas nesër, skema kineze. Ja ke djegur në afat gjatë ti këtë atit. Për çfarë kam djegur? Me njëri tjetrin. Kush e? Neve. Dhe sido që të jetë puna, juve nuk bërët asgjë tjetër veç se u morët me atë që unë e nisa kot nga budallallëku im. Se çfarë do bëjmë këtu gjithë ditën ne? Po pra. Shtym kohën gjysmë po pra. dite, ti u bëne po me pra, fol me Nuk e bëra asgjë. Mendove se tu Unë me fol me vete? Me këtë skemë? Hajde. Hajde doli bluff. Të dia më zë. Të dia më zë, po hajde. Unë të marr me këtë skemë. Ju bëne ty. Unë të marr me këtë skemë. Ju bëne ty me po s'ta shifja as në sy. Çfarë thuash? Ike. Unë sy s'kam parë për gjë tjetër. Hajde lehta. Dhe normal që do thoshte u mërzita, ma bëtë shumë. Se u tregove as me. As ishte situatë për mua ajo vëlla. Unë të maja për çunë zgjudhur, po vetëm i vetëm disi kam kriju unë atë. Pash një ditë Juelën kot në lavanderi, po rrinte, hajde bëjmë një çik muhabet, e mora edhe këtu. Edhe i thash. Kot budallallëqe. Po po kot doli prap. S'është se doli në gjë plot. Dhe ju morët me kotësi. Pa më nxjerr ti bluff. Kaq ditë pran, patët fat që u anullua televotimi. Por që dole bluff, o miku. Patët fat që u anullua televotimi. Për mua me rëndësi, për mua me rëndësi është.